Dhe pse kanë kaluar 2 vite gjysëm nga tërmeti shkatërimtari 26 nëntori 2019, në Durrës ende shumë familje që ju dëmtuan banesat nuk kanë zgjidhje për dëmet e pësuara. Sot, një përfaqësi e banorve të disa pallateve nga lagja me numër 5 protestuan përpara bashkisë, duke risjell dhe vëmendje problemet e tërmetit. Banorët lexuan një peticion drejtuar instancave më të larta të qeverisë dhe pushtetit vendor, ku kërkojnë zgjidhje për fatin e pronave të tyre. Banorët u shprehen se dinë që pallatet do të shemben, por asgjë më shumë. Ata kërkuan zgjidhje rreth problemit të tyre. Ne jemi përfaqësia e 4 pallateve të lagjes nr. 5. Ne kemi ardhur vetëm përfaqësia e pallateve për arsye se banorët sot është shtunë dhe janë me kalamajt, kuptohet që ditë pushimi. Edhe ne kemi ardhur ditë pushimi se këtu është pushim gjithmonë. Edhe me ardhur hanë këtu s'del njëri përpara, kemi ardhur vetë në këtu që përbëjmë peticion qeverisë për arsye se në pallatet tona desh 3 vjet më mor vendimi për të shem. Tani më së është morë vendimi, nuk ka asnjë lloj mendimi për të shem, edhe për fillu rindërtimi. Ne është më pallatet me gjitha vendimet kanë dalë pallatet me gjitha vendimet e për shemjet bashkisë, institutit ndërtimit, të gjitha, ai në shtrëmë me i kasi Sal Berisha dhe kanë mundësi që të bëjnë edhe aksident këto ditë, çdo lloj tronditje që mund të ketë, mund të bëjnë aksident në çdo lloj familjari që janë përreth ose kalimtar. Kurse këtu nuk ka asnjë lloj shqetësimi. Megjithatë na si banor kemi përgatitur një peticion drejtuar kryeministit të Republikës Zotit Edi Rama, ministrit të rindërtimit Zotit Arben Ametaj, kryetarës bashkisë Durrës zonjës Emiliana Sako. Ne banorët e 4 pallatet të ndodhur në lagjen 5, rajoni nr. 3 dhe pikrisht pallati Ndrejoni, pallati Ushtima, pallati Fakle si dhe pallati Tellaçi. Qielli bashkiak të ekzekutohen sa më parë sepse kemi 2 vjet që ka dalë vendim prishje dhe ne nuk marrim asnjë përgjigje. Ka ardhur kryetari i bashkisë para zgjedhjet edhe na thotë që po ja neve nuk e prishim dot se ka rrezikshmëri të prishen pallatet të tjera, po ja kështu po ashtu, neve jemi me qira. Dhe qëra neve kemi lidhur një kontratë 200.000 lekë sa marr unë, një po ata tani po na rrisin e po na nxjerrin jashtë në rrugë. Ju lutemi edhe në prezencën tuaj kryeministit të rindërtimit sepse kryeministi me sa dim, edhe sa kuptojmë, ekziston mundësia që ai nuk di në atë lagje atje janë rreth 5 pallate për shembje. Ka dalë vendim shembje dhe nuk është marrë asnjë mas. Bashkia ka detyrat e veta, ne kemi kontratuar, ne bashkia na ka vujtë ca pletër me dal deri mi filandat, duhet dilni gjitha plaçat që kemi punuar gjithë jetën. Ne plaçkat na janë prish. Nuk është era e parë në këto 2 vite gjysëm pas tërmetit ku banorët shohin si zgjidhe protestat, pasi ende nuk kanë gjetur zgjidhje për dëmtimet e pësuara në pronat e tyre.